Përdorimi i cigareve elektronike, të njohura si vape, është bërë gjithnjë e më i përhapur mes të rinjve në Shqipëri. Me aroma të ëmbla, dizajn tërheqës dhe imazhin e një alternative më të sigurt ndaj duhanit tradicional, ata janë bërë pjesë e përditshmërisë nga shkollat e deri në rrjetet sociale. Megjithëse shpesh prezantohen si një alternativë më e sigurt ndaj cigareve tradicionale, përdorimi i cigareve elektronike paraqet rreziqe të konsiderueshme për shëndetin. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka paralajmëruar se cigaret elektronike përmbajnë nikotinë dhe gjenerojnë substanca toksike, ndaj të cilave dihet që shkaktojnë kancer ose rrisin rrezikun në çrregullimeve të zemrës dhe mushkrive. Përdorimi i tyre në moshën e re mund të ndikojë në zhvillimin e trurit dhe të çojë në paaftësinë të mësuar. Një raport i OBSH-s për Europën tregon se përdorimi i cigareve elektronike tek fëmijët dhe adoleshentët është në rritje. Në disa vende, shkalla e përdorimit midis të rinjve 16 deri në 19 vjeç u dyfishua midis vitit 2017 dhe vitit 2022 dhe u trefishua midis të rinjve në Britaninë e Madhe gjatë 3 viteve të fundit. Në Shqipëri, adoleshentët shpesh i blejnë këto produkte pas një kontroll apo rregull ligjor të qartë. Një gjimnazist në Tiranë ka pohuar se mund të blej vape pa kartën e identitetit, duke treguar se shitësit nuk janë të interesuar për moshën e tij para se t'i japin në dorë cigaret. Pse shumë prindër u japin fëmijëve të tyre shuma të konsiderueshme parash pa mbikëqyrje dhe pse shitësit nuk kërkojnë dokument identifikimi për të verifikuar moshën e tyre përpara se t'u shesin vape? Dhe mbi të gjitha, pse ky shtet nuk ndërhyn me masa konkrete për të ndaluar këtë fenomen, duke vendosur kontrolle të rrepta dhe ndëshkime për shkelësit e ligjit. Përballë këtij realiteti, lind nevoja për ndërgjegjësim të gjerë dhe rishikim të ligjeve që rregullojnë shitjen dhe përdorimin e vapeve. Përpara se ky trend të kthehet në një krizë të heshtur shëndetësore, është e nevojshme të merren masa konkrete për të parandaluar përdorimin nga të rinjt dhe për të siguruar një kontroll më të rreptë të tregut.